Sot kemi mbërritur në ditën kur intelektuali, profesionisti dhe profesori u zvëncuan me trafikantin dhe banditin. Me të fortin e zonës që siguron voda për Edi Ramën e më pas vion krimet dhe pasurimin imbrojtur nga qeveria. Bërritëm në ditën kur vetëm Shqipëria dhe Serbia e Vučićit nuk bëjnë zgjedhje të ndershme dhe nuk gjykojnë dhe nuk e lejojnë gjykimin e lirë të qytetarëve. Erdhëm në kohën ku kryeministri ka bashkëpunëtorët më të ngushtë në burg për korrupsion, ndërsa vetë del dhe shfaqet sikur të jetë i pastër dhe pa asnjë mëkat. Erdhëm për fat keq në ditën kur bosi Rilindjes korrupton përfaqësues të lart të FBI-t për ta zgjesuar opozitën dhe thotë se ku është problemi. As nuk skuqet dhe as nuk zverdhet dhe jo më të mbaj përgjegjësi. Edhe pse për të njëjtin krim në vendin tjetër bashkëpunëtori i tij është dënuar. Të dashur miq, ky kryeministër nuk ka miq, aleat e partner, sepse askush nuk mund të pranojë një shtetar si ky. Harrojeni. E vetmja që e mban në pushtet është indiferenca, mpirja e njerëzve, frika dhe përçarja deri sotme, të cilës sot ju dhe ne bashkë i kemi dhënë përgjigje me bashkim dhe me masivitet në këtë shesh. Të nderuar miq, sot është një ditë e keqe për sundimtarin. Bashkimi Demokratëve dhe i mbar popullit opozitar. Energjia që kjo ka përquar anë mban familjeve shqiptare. Afrimi me ne dhe marshimi në këtë shesh i mira qytetarve është forca të cilën nuk i bën ball dot asnjë diktator, asnjë diktaturë, asnjë regjim. Pa diskutim që bashkimi dhe marshimi sot juaj nuk i bën dot ball asnjë kryeministër i mbzhytur në afera, asnjë kryeministër i përfshirë në krim. Me kurajon e sotme, të dashur demokratë dhe demokrate, i keni dhënë Shqipërisë shpresë. I keni hequr Edi Ramës armën me të cilin sundon, frikën. Faljush, ai sot është mi dobët, regjimi sot është mi kalbur. Të nderuar qytetarë, ju jeni garancia se vendi ynë do të kthehet në shina normale. Se bashkë me ju do të arrim të garantojmë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ju jeni garancia se sundusi korruptuar do të mundet dhe një ditë e re do të nisë për Shqipërinë Europiane. Duke ju falenderuar nga zemra, ju ftoj edhe njerë, ta dëgjoj gjithë Shqipëria se si buqet kjo shtetë. Rama ik! Rama ik! Ta dëgjoj edhe më skeptiku, Rama ik! Rama ik! Të ndërruar miqë, ti ndezim edhe njerë dritën e shpresës, duke ndrezur dritat e telefonit për të treguar që jeni pa fund, që jeni deri në fund të sheshit, të gjithë, të gjithë. A jemi të bashkuar apo jo? Rama ik! Rama ik! Ta dëgjojmë gjithë. Fitore, fitore! Në këtë momente, në emër të aleatëve të Partisë Demokratike, vjen për Partinë e Lirisë deputetja Elisa Çiço. Qytetarë të Tiranës dhe mbar Shqipërisë, nuk ishte si të ndodhte ndryshe, përveç se të mbidheshim së bashku për të nisur kështu këtë manifestim madhështor e këtë rrugëtim pa kthim në reagimin qytetar kundër narkoqeverisë, kundër bandës pushtetit të korruptuar që vetëm pushtet në shërbim të qytetarëve nuk është. Tirana dhe gjithë Shqipëria e din ku buron e keqja dhe pse e keqja e pushtetit të tiranisë korrupsionit dhe krimit ka vrarë shpresën
e qindra e mira qytetarëve shqiptar. Ndajne jemi sot këtu për të ringjallur shpresën dhe për ta mbrojtur atë nga të korruptuarit e pushtetit korruptuar.